Sot bash prezantuesi, aktori shqiptar që jeton familjarisht në New York, Gent Basha.
Ju faleminderit. Gjithashtu dhe un kam derin të jem këtu përpara jush dhe të bashk prezantoj këtë eveniment me kolegen time, aktoren Arnisa Dëma. Hey, Unaza! Unaza? Sa vëndi këtu? Fotografje ti? Jo, në fakt jam gjatar, po s'kam zemër me i vra kafshet, prandaj fotografoj. Aha, gjatar me zemër të dobë, do me thënë. Po vritet ki? Jo, s'do mos turistët të mund t'i vrasin kafshe dekorative. Qka nuk shek tu? E jo t'ja është? I wish. Rental Albania. Po ti nga po shkon? Po në Imar. Po nuk jam turist. Ti? Jo, unë jam turiste, si pas statistikave t'paktën. Hey there, Curly. Can you give me a ride? Hajde po deshe se dhe unë shoqëri dua. You wanna take it for a spin? I have no choice. Regjizori i Festivalit të Fëmijëve Zërat e Rinj 2014, Zoti Bujar Alimani, ka përgatitur një material filmik me përshëndetjet e stafit të festivalit. Le ta ndjekim së bashku. Festivali i dytë i fëmijëve vjen këtë vit me njërisi të re, me fëmijë të rinj, me tekste të reja dhe ka një organizim më të mirë, më të arritur se përvoja vjetshme, përvoja nga Shqipëria, ka ndikuar dhe për të dhënë me vërtet diçka të bukur, diçka që të mbetet në mendje më tepër në fëmijët e vegjël, në këta fëmijë që janë, siç është dhe motivi, apo mund të themi leitmotivi i festivalit, se fëmijët janë e ardhmja për zhvillim, për të cilët mendojnë, do punojnë dhe do ta çojnë përpara gjithçka mirë dhe bukur. Këngët në këtë festival janë të tematikave të ndryshme. Vinë këngët 10-11 këngë të vjetra, vinë dhe këngët e reja me tekste të reja e muzikë të re, të cilët kanë një tematik të larmishme, nga bota e fëmijëve, me lodrat e tyre, me ëndra, dëshirat, por njëkohësisht dhe me tematik më epike, mund të themi, ku trajtohet problemi i problemet e të mëdhenjve, mund të themi, lidhur me atë dashurinë, lidhur me çështjen kombëtare, gjë të cilën do të themi që edhe fëmijët janë pjesë, ashtu sikur se ëndrat e tyre dhe vetë ata janë pjesë e këtij realiteti shqiptar. Në këtë eveniment është bërë një ndërtim koreografik dhe inskenime në bazë të atyre adeteve dhe edhe zakoneve që kanë shqiptarët, janë marrë ato adete që zhvillohen, që janë të përbashkëta në si në hanën e veriut të Kosovës, edhe në jug, edhe epiqendrën që kemi Shqipërinë e mesme. Kështu që dhe valli është ndërtuar në mënyrë të tillë, fillon me ato këngët polifonike, fillon me ato këngët tradicionale, që kanë trevat e ndryshme, me gjitha ne kemi gjetur vetëm tre pikat kryesore të Shqipërisë, si që është Veriu, Jugu dhe edhe Shqipërie mesme. Të lodhur janë të gjithë, që nga Juve i pare, stafje dhe fëmijët të gjithë, por të provat të generalit shkuon shumë mirë. Jam shumë i kënaqur, përse për këtë punës të gjithëve, dhe uroj që nesër festivalit të marri pointet më të larta. Ju falenderoj në veçanti stafin, fëmijët dhe prindrit në veçanti për këtë mbështetje të madhe. Faleminderit. Po, jam shumë i gëzuar që jam po bëj skenografinë e festivalit për herë të dytë. Është eveniment shumë i rëndësishëm dhe pikërisht mua më pëlqen se unë jam marrë gjithmonë me art për fëmijët. Dhe është situash diçka veçantë për mua domun që merrem me këtë gjë. Kam derin që të them, jam shumë i kënaqur që mu dha ky rast për të prezantuar këtë eveniment, kaq simbolik për fëmijët tanë, dhe shpresoj që ne të vazhdojmë me këtë ritëm edhe vitin që vjen, domethënë në shumë vite të tjera,
sepse është një traditë shumë e bukur dhe fëmijët tanë duhet të jetë lidhur me muzikën shqiptare, me gjuhën shqipe. Dhe shpresoj se do të dalë shumë mirë. Uroj që gjithë spektatorët dhe stafit të jetë kënaqur me performancën time. Ky është festivali i dytë i fëmijëve, Zëra e Ri 2014, që zhvillohet në New York. Veçantia e këtij festivali janë që janë fëmijë që vijnë nga shtetet e Amerikës, nga 6 shtetet e Amerikës. Vijnë këtu dhe shpalosin talentet e tyre një herë në vit, përkatësisht në ditën e fëmijëve, ditën ndërkombëtare të fëmijëve. Jemi shumë të gëzuar që dhe të lumtur që kemi mundësi të marrim pjesë edhe ne në jetën e tyre, të paktën një ditë ju akushtojmë atyre. Festivali Zërat e Rinj 2014 që organizohet në New York. Sonte jam edhe unë shumë i lumtur dhe i kënaqur që jam pjesëtar i këtij stafi që organizon këtë eveniment shumë të rëndësishëm dhe mund të them që ndihem shumë i lumtur që vë edhe unë gurin në themelin e asaj që kemi ngritur të gjithë së bashku dhe po përpiqemi të ndërtojmë, pra në vazhdimsinë dhe në mbjelljen akoma më me produktivitet të gjuhës shqipe në brezin më të ri atë që janë fëmijët e emigrantëve shqiptarë që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shpresoj që të ndiqni një mbrëmje plot me ngjyra, plot me muzikë, me fjalë, tekste në shqip, në gjuhën tonë të bukur, dhe të jemi të gjithë sërish të obliguar që të vazhdojmë festivalet e tjera që do vinë në vite me këtë slogan modest të thjeshtë dhe shumë thelbësor, Zërat e Rinj të fëmijëve tanë në gjuhën shqipe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne këtu nuk do të jemi vetëm për të prezantuar, kemi edhe gjeneratën e re të përfaqësuar nga të talentuarit Silvana Martinaj, pjesëmarrëse në festivalin e parë të këngës për fëmijë në New York, aktiviste për 4 vite me radhë në aktivitete kulturore dhe sapo është pranuar për të vazhduar studimet në Talent Unlimited High School. Mirë erdhe Silvana. Si dhe pianistin e talentuar i cili vjen me 5 medalje të arta nga Golden Key Festival, Loriver Çobo. Brezat kujtojnë gjithmonë këngët e fëminisë, këngë të cilat bën rituale në jetën e përditshme. Këto këngë të bukura fëminore na japin aspekte nga jeta shkollore apo të jetës së tyre të përditshme, gjithçka që është e lidhur me ta. Ne jemi gjelbërimi i mamit dhe i babit. Jemi mëngjes gëzimi i qelit dhe i tokës. Prandaj, me kujdes, më shkeli bi gabime, mi lodrat, mbi lulet dhe mbi dëshirat tona. Festivali i dytë i këngës për fëmijë vazhdon më së miri në traditën shumë vjeçare të festivalit të fëmijëve në Shkodër, si dhe në vazhdim të traditës së re të krijuar tashmë këtu në New York. Fëmijët që marrin pjesë në këtë festival me zërin e tyre të ëmbël sjellin dëshirat, ëndrat, jetën e tyre fëminore. Kënga e tyre është shumë kuptimplot, problematika sa e thellë dhe e gjerë. Edhe pse ndodhemi larg vendit ton, nëpërmjet një muzike të gështetuar sa harmonike dhe të bukur, sjellin historinë e të parëve tanë. Ndërkohësisht, nëpërmjet fabulave të disa këngëve, sjellin botën shpirtërore, lojrat, buzëqeshjen e milionave njerëz fëmijëve në mbar botën. Fëmijët janë pranvera e kësaj tokë, gëzimi e kësaj bote. Ata janë një premtim për të ardhmen në zhvillim. Ky është dhe mesazhi që do të përshkoj këtë festival, ku me fjalën shqipe do të tregojmë përsëri se muzika është gjuha e vërtet e të gjithëve. Pra me melodite bukura gazmore, plot ndjenja dhe emocion, le të fillojmë këtë komunikim me gjuhën tonë sa të bukur dhe të lashtë, që ta çojmë më tej këtë vizion kulturor të nisur në shoqërinë tonë. Ky komunikim muzikor do të shpaloset për 2 orë, melodia, kënga dhe vallja interpretuar me shumë talent nga fëmijët prej disa qyteteve në Amerikë, si New York, Philadelphia, Detroit dhe Boston, do të na përfshijnë në jetën, ëndrat dhe gëzimet fëminore. Njëkohësisht nga kjo sallë përshëndesim të gjithë fëmijët shqiptar kudo në botë me një buqet të bukur artistike. Stafi i festivalit është i përbërë nga drejtuese artistike Pranvera Çobo, regjisor Bujar Alimani, koordinator organizativ Loren Çobo,
Skenografia Altin Rizi. Libreti Violeta Mirakaj. Ky aktivitet po realizohet duke patur dhe sponsorët dhe mbështetësit e tij. Sponsori general i cili është member of New York State Assembly from the 80th District, Zoti Mark Gjonaj. Organizata e gruas shqiptare amerikane Motra Qiriazi me presidenten Dr. Anna Cohen. Mbështetjen mediatike nga TV Albanian Culture me Zotin Adem Beliu. Si dhe TV Albania, si dhe TV Alba Life me Zotin Qemal Zylo. Prindrit e asamblit artistik të këngës dhe vallës shqiptare, të cilët krijuan lehtësira për përgatitjen e fëmijëve në këtë festival. Sponsorizimi i çmimit nga Alb USA Realty me presidentin Zotin John Dedhukaj. Sponsori i Post Dinner Festival nga Euromarket Zotin Toni Musaj. Sonte tëftuar kemi dhe ambasadorin e Republikës së Shqipërisë në Washington DC, Zotin Gilbert Galanxhi. Konsulin e Republikës së Kosovës, Zotin Korab Mushkolaj. Presidentin e organizatës rënjës shqiptare, Zotin Marko Kepi. Përfaqësuesin e shoqatës Ana e Malit, Zotin Ismet Kurti. Kryetarin e shoqatës Plavi Guci, Zotin Esad Gjombalaj. Presidentin Albanian American Hands Association, Zotin Aleksandr Nula. Zotin Gjergj Kalaj, Zotin Bajram Doga, si përfaqësues i Akademisë së Shkencave dhe këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Programi është ndërtuar me 19 këngë, 9 këngë janë konkurruese, janë krime të reja, dhe 10 të tjera janë këngë të viteve. Për vlerësimet e 9 këngëve të reja, kemi të pranishëm jurin tonë të përbërë nga Jeton Murtishi, kryetar jurie, kompozitor në SBA, Kristofor Gjokagji, muzikolog, kritik muzike dhe antar jurie i shumë festivales në RTS, Luan Begjeti, aktor në SBA në 21 filma, fitues me çmimin special në Berlin, Festival Films 2004, Arben Krasniqi, këngëtar i komunitetit shqiptar në SBA për mëse 30 vjetë, dhe Lindita Mezini, soprano, këngëtare e muzikës klasike. Këngët e reja konkurruese do vlerësohen me çmim të parë, të dytë dhe të tretë. Për herë të parë jepet çmimi që shkojnë tek talentet e reja. Çmimi special Motra Qiriazi dhe çmimi i interpretuesit më të mirë Nexhmie Pagarusha. Atëhere e nisim këtë garë të bukura artistike me ditë të ngrota të bukura vere po vinë. Fëmijët nuk do të kenë as detyra në fizik dhe as në gjuhë, se pushimet do t'i fillojnë. Kënga Pushimet, teksti Suela Tukaj, muzika dhe orkestrimi Jetmir Mehmeti, këndon Mariza Sheldia dhe Kompleksi. Mir de tu as ga has vezi
dashuria për motrën e vogël, ëmbëlsia dhe mirësia mbi zotëror. Tek shtëpia e diellit. Teksti dhe muzika Ylli Kalaja, orkestrimi Ylli Kalaja. Gjumë të ëmbël vogëlushe, yjet kanë dritëruar. Në mëngjes kur të vi unë, detin ta kam zgjuar. Këndojnë Enesa Dedinca, Kleja Peroli dhe Kompleksit.